hirësi. Kisha jonë e shenjtë na sjell këtë diel kujtimin e 638-ve ymbajtës të sinodit të katër ekumenik në Kalqidhona në vitin 451. Këta etër përcaktuan dogmat e pastra të besimit ton kundër eretikve dhe keqëdashësve të ortodoksisë, duke na dhënë teologji të pastër të mbushur plot me dritë që të bëhemi edhe ne të krishterët dritë. E kështu, në përmjet besimit dhe virtytit, ushtrimit dhe shëntrimit të vetës son, të ndryqojmë brënda botës. Ashtu si që na thuet edhe në ungjillin e sotëm. Ju jeni drita e botës. Me këto fjalë u drejtohet Krishti apostujve, por dhe të gjithë pasuesve dhe atyre që e besojnë dhe që e ndjekin atë. Ne që i pranojmë etrit dhe lexojmë shkrimet e tyre, duhet të ngjasojmë, sepse fëmijët ngjasojnë prindërve të tyre. Tek leximet e etrëve do të gjejmë rrugën e duhur, do të gjejmë teologji të pastër ortodokse. Etrit e pranuan dritën dhe e bën pjesë dhe u bën vetë pjesë e saj. Jo vetëm teorikisht, por e ushtruan veten e tyre përmes ushtrimeve shpirtërore, vështirësive, problemeve, vuajtjeve dhe martirizimeve, që të përçonin dritën e Krishtit dhe tek pasardhësit e tyre, ashtu si që muarën nga apostujt. Duke lexuar shkrimet e etërve, mendja kthjellohet, mendimet pastrohen, dyshimet largohen, zeli shtohet, vigjilenca forcohet, fryma bëhet më gatshme për lutje, njeriu një dobësit e ti, dhe kështu mund të vi më letë në pendim dhe rëfim. Shkrimet e etërve janë pasqyrë ku njeriu mund të shohë veten e ti, janë model në të cilin ai krahasohet dhe merë fuqi për përpjekjet e ti shpirtërore. Janë një spirancë e sigurtë për të ecur në jetën e ti shpirtërore. Janë frymëzim për të ecur drejt dritës hyjnore. Drita është shenjë e prezencës së Perëndisë në botë. Na është dhënë në njerëzve nga dashuria e madhe që Perëndia ka. Kur njeriu pranon dashurinë e Perëndisë në personin e Isu Krishtit, atëherë të gjitha dhe gjithë qenia e tij ndryshon, ndriçohet dhe shëntrohet prej prezencës hyjnore. Se aty ku banon iri Perëndisë, gjithçka transformohet, pastrohet, ripërtërihet. Mjafton që njeriu të pranoj dashurinë e Perëndisë në jetën e tij dhe çdo gjë rreth tij do të ndriçojë. Por sot njeriu bashkëkohor të rriqet nga iluzioni i dritës, pra nga një dritë e gënjeshtër dhe materiale, e cila në brëndësinë e saj nuk ka jetë dhe mbetet e vdekshme. Njeriu e tërheqin dritat e shumta, e me ngjyra të ndryshme të cilat diqen në një moment dhe nuk kanë më gëzim, as jetë nuk ka brënda tyre. Ky është iluzioni i gënjeshtërt që jeta konsumatore i afron sot njeriut për ta çuar atë drejt errësirës së përjetshme, drejt mëkatit dhe vdekjes. Mëkati është ndarja e njeriut prej Perëndisë, e cila ka si pasojë sëmundjen dhe vdekjen. Origjina e mëkatit qëndron tek mosbindja e dy njerëzve të parë ndaj urdhrit që Perëndia u dha atyre. Pra, mos prezenca e Perëndisë brenda jetës së njerëzit e bën atë si një kufom pa frymë, duke e destinuar në prishje dhe kalbje. Nga ana tjetër, njeriu që pranon në jetën e tij Perëndin, fiton dritën e vërtetë me të cilën ndriçohet
pastrohet, shëntrohet dhe jeton në përjetësi me Perëndin. Krishti në ungjillin e sotëm na krahason e njerëzit edhe me një qytet i cili ndodhet në një majë të lartë të mali, duke na thënë: nuk mund të fshihet një qytet i ngritur mbi një mal. Edhe ashtu si drita tërheq vëmendjen dhe shikimin e njerëzve, kështu dhe ne të krishterët jemi si një qytet i ndërtuar diku lart dhe i cili duket nga kudo. Sado që të duam, nuk mund të fshihemi nga sytë e njerëzve. Të gjithë do të na vështrojnë, të gjithë do të na vënë re, por edhe do të admirojnë për dritën të cilën morëm ditën e pagëzimit tonë, dhe e cila ripërtërihet përmes pjesëmarrjes sonë në misteret e kishës, duke e ripohuar besimin tonë në Isu Krishtin dhe në Perëndin triadike. Kështu, le të ndritë drita juaj për para njerëzve, që të shojnë vepra tuaj e të mira dhe të lavdërojnë Atin tuaj qiellor. Veprat e mira i nevojiteni të krishteri si mjet për të fituar shpirtin e shenjtë. Këtë gjë na e thot edhe shën Serafim i Sarovit në bashkëbisedimin që kishte me Nikola Motovilov, në të cilën i thot se virtytet dhe veprat e mira që bën një besimtar, si bamirësia, filantropia apo kreshma, janë mjete për të fituar shpirtin e shenjtë, që është edhe qëllimi shpirtëror për një jetë të krishterë. Sepse një i krishterë duhet që gjithmonë të shpërndaj dritën e Krishtit dhe të shprehë prezencën e shpirtit të shenjtë në jetën e ti, në përmjet veprave të mira. Më tej Krishti i krahason të krishterët me dritën e kandilit, të cilin njerëzit e vendosin në pjesën më të lartë të dhomës të tyre, në mënyrë që ai të shpëndajë dritën kudo. E kështu, kushdo që banon ose hyn atë shtëpi, të ndriçohet përmes atij kandili. Drita e zjarrit është një element shumë i pastër, dhe çdo gjë që vjen tek ajo e pastron dhe njëkohësisht e ndriçon. Me këtë na krahason neve Zoti, e kështu duhet të jetë edhe jeta jonë, vëllezrit e mi. Por për të mbajtur gjithmonë këtë dritë të ndezur, na duhet të lexojmë dhe të meditojmë për ditë pjesët nga Ungjilli dhe Apostulli ditësh, ashtu siç na e përcakton kisha jonë në leximet e përditshme të shkrimit të shenjtë. Këto mund t'i gjejmë në kalendarin e vogël, kur për çdo ditë të muajit përcaktohen leximet përkatëse të çdo dite. Në leximet e jetëve të shenjtorëve, gjithashtu duke marrë pjesë në shërbesat e përditshme të kishës, në atë të mëngjesit dhe atë të mbrëmjes, ose në pamundësi, duke i dëgjuar ato përmes valve të radios ngjallja. Por akoma dhe më shumë, duke u pastruar përmes rrëfimit hynor dhe duke kulmuar në liturgjin hynore, brenda së cilës çdo i krishter i jepet mundësia të marrë dritën e përjetshme dhe kështu të shëndrisë edhe ai. Pra, të dashurit e mi, ashtu si jetrit e shenjtë që nderojmë sot dhe që ndritën në tokë si dritë perëndie, ashtu le të shëndrisë dhe jeta jonë, që të jemi si yje përpara diellit të përjetshëm, Zotit tonë Isu Krishtin. Amin. U bëft për të gjithë.